Në zemër të Shqipërisë lindi një luftëtare e fortë. Arjeta është vajza nga Dibra, që pas 25 vitesh vendosi të rikthehet në Shqipëri, pra nga ishte larguar me prindrit në fillim të viteve 90, në moshën 4 vjeçare, në Ankara të Turqisë. E arsimuar në degën e inxhinierisë kompjuterike, me një përvojë pune në Japoni dhe Gjermani, ajo vendosi të sjellë me vete gjithçka kishte fituar krah prindërve të saj. Ata zotërojnë një kompani për prodhimin e makinerive borë pastruese, si dhe të atyre për panele diellore, prej gati 20 vitesh në Ankara. Fillimi pas rikthimit, 9 vjet më parë, ishte i vështirë, por ajo nuk dorëzohet dhe krijon kompaninë Timak, si një nisëm për shtimin e produkteve made in Albania. Gjatë fillimeve të punës që bazohej në tregtimin e automjeteve të ndryshme, Arita tregon se e tërhoqi autoambulanca dhe ja doli ta prodhoi atë për herë të parë në Shqipëri. Kjo ishte një piknisje e fortë dhe sot kompania e themeluar prej saj, e cila ka në qendër punën e vajzave, prodhon disa lloje automjetesh dhe i tregton ato në më shumë se 20 shtete. Së fundmi, Arjeta synon të prek një tjetër përmas. Shota quhet prototipi makinës së parë të blinduar ushtarake të prodhuar në Shqipëri nga kompania Timak, e themeluar prej saj 8 vjet më parë, ka zgjedhur emrin e luftëtares shqiptare Shota, që luftoi për mbrojtjen e trojeve shqiptare në fillim të shekullit të kaluar. Ishte shumë e mundimshme, e kemi projektuar për 2 muaj. Kemi patur mbështetjen e dizenjuesit shqiptar Gregor Andoni. Bashkë me inxhinierët dhe vajzat e stafit, kemi punuar me shumë emocione, sepse është makina e parë ushtarake shqiptare. Ne emrin e kishim lënë surprizë. Të gjithë ishin të emocionuar për emrin kur e pan. Kemi punuar me të vërtet me shumë dashuri, tregon Arjeta Puca.